Shikues nderuar, përshëndes, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është edicioni informativ i mesditës. 2 vdekur dhe 64 të infektuar të rinj është bilanci 24 orëve të fundit në lidhje me koronavirusin në vend. Megjithse bilanci është i rënduar, shqetësues mbet edhe fakti se vata e përhapjes së Covid-19 shpeshherë janë bërë spitalet ku përveç qytetarëve që kanë marrë virusin të prekur janë edhe mjekët. Më shumë për këtë situatë do të na flasë kolegja Angela Celibashi, me cilën do të kemi një lidhje direkte. Angela, të përshëndes, një mjek i repartit të hematologjisë në QSUT është intubuar pas prekjes nga virusi korona. Përse ka shumë rastet infektimesh në spitale dhe sa shqetësuese është kjo? Përshëndetje Gjoj, në fakt një nga vatrat më të rrezikshme të përhapjes së Covid-19 në vendin tonë, sigurisht janë kthyer spitalet, e sidomos spitali QSUT-ja, pra qendra spitalore universitare Nën Tereza, ku shërbimet në të cilat është përhapur ky virus është neurokirurgjia, është hematologjia, është spitali francez, së fundmi pediatria, kirurgjia, edhe urgjenca qendrore e këtij spitali. E duke u nisur nga fakti që hematologjia është një nga shërbimet ku ka patur të infektuar me Covid-19, mësohet se ditën e mbrëmjen e djeshme, një mjek i cili ka shërbyer pikërisht në këtë pavion, pra të hematologjisë, është futur në intubim për shkak se ka shfaqur përkeqësime si pasojë e Covid-19-s. Duhet mësuar në fakt edhe duhet të presim për të marrë një informacion më të detajuar për gjendjen e tij shëndetësore dhe ju urojmë sigurisht një shërim sa më të shpejtë edhe doktorit i cili ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore sa i përket pikërisht situatës së Covid-19 dhe infektimit në ambientet e spitalit. Duhet teksuar edhe duhet të përgjigjemi pyetjes në fakt që ju me të drejtë e bët që përse këto qendra, pra këto shërbime si spitalet apo edhe qendrat shëndetësore në kryeqytet dhe jo vetëm janë kthyer në vatra të rrezikshme, edhe kjo në fakt lidhet edhe me hapjen jo vetëm të këtyre shërbimeve, por edhe me hapjen e të gjithë Shqipërisë, pra dalja nga fatkeqësia natyrore, një lloj shkujdesje e qytetarëve dhe sigurisht në rast se dikur, pra në periudhën në muajt e parë dhe ditët e para të përhapjes së Covid-19 në vendin tonë, vizitat kryheshin me telefon apo liheshin takime paraprake në mënyrë që të mos krijoheshin grumbullime në këto ambiente. Sot në fakt është një situatë krejt tjetër, ku numri i qytetarëve të cilët drejtohen për të marrë një shërbim në ambientet e spitaleve, por edhe të qendrave shëndetësore është i lartë dhe kjo në fakt rrit edhe rrezikun e përhapjes së këtij virusi pikërisht në këto qendra. Juve e përmendët edhe pak më parë që 64 ishte numri i personave të prekur me Covid-19 në vendin tonë, 11 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Por më shumë në lidhje me situatën e Covid-19 dhe përhapjes së saj në vendin tonë, ju ftojmë të ndjekim kronikën në vijim. Shqipëria vazhdon të ketë një bilanc të rënduar nga koronavirusi duke regjistruar 64 infektime të reja dhe 2 humbje jete në 24 orët e fundit. Në 24 orët e fundit, referuar shërbimit infektiv, një pacient të 78 vjeçare nga Tirana, e transferuar nga një spital jo publik, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, në terapi intensive në reanimacion, pavarësisht përpjekjeve maksimale të mjekëve, dhe një 83 vjeçar nga Durrësi në terapi intensive vuante nga hipertensioni. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 371 testime për të dyshuar të prekur me Covid-19, nga të cilët janë konfirmuar 64 raste pozitive. Doktoreshe Eugena Tomini nga Instituti i Shëndetit Publik tha se kanë vijuar shtrimet në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 84 pacient. 11 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Ndërkohë shpërndarja gjeografike e virusit është më problematike në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara në 24 orët e fundit është përkatësisht 15 raste në Tiranë, 13 në Krujë, 11 në Shkodër, 7 në Durrës, 4 në Lezhë, nga 3 raste përkatësisht në Kukës dhe Puk, 2 raste në Kurbin dhe nga një rast përkatësisht në Korçë, Elbasan, Vlorë, Berat, Mat, Pogradec. Mes personave të infektuar mësohet se është edhe një 56 vjeçar, mjek i repartit të hematologjisë, i cili është vendosur në intubim tek spitali infektiv. Ministria e Shëndetësisë u ka kërkuar qytetarëve të evitojnë festat apo ceremonitë me më shumë se 10 persona në ambiente të mbyllura, ndërsa ka theksuar se mbajtja e maskës është domosdoshmëri për të parandaluar përhapjen e infeksionit në ato ambiente ku nuk ruhet distanca.
Italia për disa javë radhazi ishte një nga vendet më të goditura nga pandemia, por në ditët e fundit duket një situatë disi më e përmirësuar nga koronavirusi. Më shumë detaje do të diskutojmë me kolegen Alba Kepi, live nga Roma. Alba, të përshëndes, patëm edhe më herët lajme lehtësuese, por fatkeqësisht koronavirusi pati një rikthim. Çfarë ndodh me kurbën në këto momente? Në këto momente, Italia shënon në minimumin absolut që nga nisja e pandemisë deri më sot, si në numrin e viktimave, ashtu dhe në rastet pozitive. Edhe pse në 24 orë të fundit kanë qenë 30 viktima, 2 ditë më parë, numri i tyre ka qenë vetëm 8, numër që nuk shënohet që prej datës 1 mars pra 2020. Italia vazhdon të ketë një curi pozitive të koronavirusit, pasi vazhdon të ketë respektim të asaj çka quhet protokolli i bashkëtesës me virusin, pra e distancimit fizik e social. Italianët janë shumë të ndërgjegjësuar se virusi vazhdon të jetë mes nesh, nuk është zhdukur, madje sondazhet e fundit sociale të kryer nga Instituti i Statistikave kanë vërtetuar se rreth 76% e italianëve janë të bindur se virusi vazhdon të jetë. E vëre në jetën e përditshme, e vëre kur hyn në supermerkat, në qendra pune, janë të detyrueshme përdorimi i solucioneve higjenizuese, të detyrueshme tapetet për të sterilizuar këpucët, janë të detyrueshme distancimit të paktën 1 metër nga një person në tjetër, pra janë rregullat të cilat vazhdojnë të respektohen, si dhe përdorimi i maskave, sidomos në të gjitha ambientet e mbyllura, është i detyrueshëm edhe në ato mjetet e transportit publik, si në trena, në autobus apo dhe në metro. Pra vazhdon të ketë një ndërgjegjësim të lartë, në sens të lartë përgjegjësie, që ndoshta ka dhënë dhe këto frukte. Pandemia, siç thash, është një trend mjaft pozitiv, edhe pse ka një vivëre disa tash thuhet vakra. Një tjetër bonus pozitiv në situatën e Italisë është dhe numri i lartë i tamponeve që kryhet çdo 24 orë, shkon nga 40, 50, 60.000 tampone. Edhe pse rastet pozitive janë për shembull 174, 175 persona në 24 orë të infektuar, numri i tamponeve është mjaft i lartë. Pra është ajo metodologjia testim, gjurmim dhe trajtim. Për çdo person të infektuar konsiderohet një mikrovatër dhe kryhet tamponi të gjithë rrjetit të tij familjar, rrjetit të tij të punës apo të miqve të shokëve, të cilët mund të kenë marrë virusin nga ai. Dhe mendoj se kjo ka qenë nga masat apo motivet më efikase të kësaj curie pozitive që ne kemi sot në Itali. Më qartë, Alba, faleminderit për detajet. Faleminderit. Do të që më tej banorët e Vorës po protestojnë për herë të dytë kundër planit urbanistik të bashkisë për këtë zonë. Ata janë mbledhur përpara bashkisë duke kërkuar anullimin e vendimit për shembjen e disa banesave dhe godinave të biznesit, duke pretenduar se kjo nismë është korruptive. Kolegu Besar Baraktare ka ndjekur nga afër atë që po ndodh, ne do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Besar, përshëndetje, kryetari i Bashkisë së Vorës, që ka premtuar një takim banorëve dhe sipërmarrësve që po protestojnë. Do të realizohet ky takim? Po Gjoj, paraprakisht është arritur një dakordësi mes kryetarit të Bashkisë së Vorës Kuran Brahimaj dhe përfaqësuesve të disa prej bizneseve dhe banorëve të cilët janë lënë të takohen gjatë orëve të pasdites, ndërsa më pas sipas banorëve të cilët kanë protestuar tashmë prej disa ditësh, do të ketë më pas një qëndrim lidhur dhe me dakordësinë e arritur apo me atë çfarë është diskutuar. Në fakt, nga ana e banorëve është kërkuar që takimi të mbahet dhe në prani të mediave, por që një fakt i tillë nuk është pranuar nga autoritetet vendore të Bashkisë së Vorës, pasi sipas tyre çështja duhet të diskutohet privatisht dhe duke i trajtuar kërkesat e tyre sipas atyre çfarë banorët pretendojnë. Në fakt, banorët janë rikthyer sërish këtë të hënë, për rreth 2 orë kanë pritur kryetarin e bashkisë në këtu pranë zyrës së tij, ndërkohë më pas është marrë dakordësia dhe më pas banorët janë shpërndar për të mbërritur më pas në orët e pasdites, ku dhe paraprakisht është lënë takimi. Banorët vijojnë të qëndrojnë kërkesave të tyre që kanë të bëjnë me anullimin e vendimit për ndryshimin dhe planin e ri urbanistik që ka të bëjë me rindërtimin në zonën e Vorës si pasojë e dëmtimeve të shkaktuara nga tërmeti i 26 nëntorit, por dhe kërkesat e tjera. Në fakt, për disa prej kërkesave le të ndjekim sinkronin e disa banorëve të zonës së Vorës. Një nga pikat është siguron informimin e publikut dhe transparencën mbi procesin e rindërtimit. Gjë që informimi, dëgjesat publike,
se i kam thënë dhe herë të tjera, forumet, grupet e interesit nuk janë thritur, nuk janë pyetur. Gjithashtu, njësitëve të qeverisë vendore miratojnë planet e detyruara vendore, planet e detajuara vendore dhe lejet e zhvillimit dhe të ndërtimit në funksion të procesit të rindërtimit sipas rregullave dhe procedurave të parashikuara në këtë akt normativ. Pra është njësia e qeverisë vendore që e miraton këtë plan. Para një gjysore pak a shumë kisha një telefonat nga vetë kryetari dhe më tha që jam tek zyra AKP-s për momentin, për problematikat tuaja. Në momentin që do vi në institucion, ju ndërkohë të krijoni një grup përfaqësie dhe do ju sqaroj. Në momentin që na zgjen problematikat, neve nuk na kemë këtu, por na ke pro për ta zhvilluar planin. Tjetra banor të Durrësit janë mbledhur në protest përpara bashkisë pasi nuk e kanë gjetur emrin në listën e dëmshpërblimit të dëmeve nga tërmeti miratuar nga Këshilli Bashkiak. Ata kërkojnë që të njihen dëmet sipas listave DS1, DS2 dhe DS3 dhe pretendojnë se i kanë të gjitha dokumentat e rregullta për dëmet dhe klasifikimet që janë bërë. Një pjesë e banorëve janë vendosur në radhë për riregjistrim, ndërsa në protest po neglizhohen masivisht masat e distancimit social. Këshilli Bashkiak vendosi shembjen e 19 pallateve pasi u shpallën të pabanueshëm. Në kaq ditën e sotme në Tiranë është prezantuar indeksi i biznesit për vitin që lan pas. Ambasadori amerikan në Shqipëri Yuri Kim, por dhe zyrtarë të tjerë përcollën mesazhet e tyre në lidhje me gjendjen e biznesit, ndërsa nga diplomatia amerikane nuk munguan as mesazhet për politikën. Disa prej këtyre, sikur sa përmenda, janë klima politike, për shembull konkurrencën e padrejtë dhe korrupsionin. Ndikon gjithçka. Në këto 3 prioritete që kam në Shqipëri, që është rritja e marrëdhënieve për mbrojtjen, mbështetja e Shqipërisë si një vend demokratik dhe rritja e investimeve të amerikane në Shqipëri, secila prej këtyre ndikohet nga korrupsioni. Kështu që në këtë pikë, në vend që të caktojmë faj për problemet, se kush e ka faj për këto probleme që ekziston, shpresoj që komuniteti i biznesit së bashku me mbështetjen e ambasadës amerikane do të shikoj për zgjidhje praktike për të trajtuar këtë çështje. Si të lëvizim nga një situatë shumë e vështirë, si do të mund të krijohen vende pune, si do të tërhiqen investimet e huaja dhe si do të rrisim mundësi për të rinjt. Të gjitha këto janë pyetje për dhomën amerikane të tregtisë, por më e rëndësishme le të jemi të sinqertë janë gjithashtu pyetje për qeverinë. Fakti që situata politike doli në krye të listës së shqetësimeve tregon se shqiptarët janë të lodhur nga politika si zakonisht. Ata duan zgjidhje, nuk duan thjesht që të vazhdohet në një lojë faj ku njëra palë fajson tjetrën. Gjykata e Tiranës saktoi masën e sigurisë arrest me burg ndaj 26 vjeçares Adiola Lakra në lidhje me akuzat për vrasje në bashkëpunim në rastin e ekzekutimit të Kuran Billës. E reja doli në gjykatë me maskë, ndërsa në disa momente është parë edhe duke buzëqeshur. Pas vendimit të togave të zeza, ndalje gjykatës, avokati i SR Sandi Duraj tha se klientja e tij nuk ka patur rol në këtë ngjarje, ndërsa do ndjekim edhe një pjesë të fjalës përfaqësuesit ligjor. U siguroj dhe u garantoj që në asnjë moment dhe në asnjë çast prej vajzës nuk ka ndalë ato fjalë që ju i keni bërë publike. Kur them ju, është versioni e klientës tuaj. Avokat, atë pse është arrestuar klientja juaj? A mund ta dim? Besoj nuk ka ardhur për xhiro në gjykatë. Absolutisht që jo. Për çfarë është arrestuar konkretisht? Dhe cili është versioni i prokurorisë? Shumë shpejt bashkë ne do ta bëjmë përsëri këtë bisedë kur vajza të dalë lirë. Në gjykimin tim personal, ajo sot ngeli arrestuar vetëm nga helmimi që është bërë opinionit publik. Për çfarë akuzohet? Aktualisht nuk është akuzuar për asnjë gjë. Është në burg zoti Duraj. Patjetër që do të ketë një sigurisht me kaq shumë opinione sa janë dhënë. Paditur faktet. Ai ka nxjerr ditën e ngjarjes, ajo e Kuran Billën në Absolutisht që jo, nuk është e vërtetë. Për çfarë dyshohet? Për çfarë? Po them të i vetmi moment është fatkeqësia që përpara se sa të njihte viktimën ka njohur një nga autorët e dyshuar për cilët nuk kam dieni fare. Dhe si e vërtetohet vepra penale për cilën
zonjusha është arrestuar? Vepra penale emërtohet vrasje për gjakmarrje, ndërsa vajza po hetohet si në rolin e ndihmëses, por ju do të shikoni vendimin e gjykatës për ta parë se as në këtë rol nuk është. Në këtë fazë të procesit që jemi, të vetmet prova që ka prokuroria për Radiolën janë vetë deklarimet e saj të sinqerta dhe të sakta. Të cilat janë, nuk ka pasur ndjeni fare për aspin, nuk ka qenë fare ndjeni se kishte një hakmarrje apo më saktë në rastin konkret gjakmarrje dhe nuk ka telefonuar ajo ditë në ngjarjes, por është telefonuar dhe nuk ka arritur të shkojë. Ka që do të shkojmë ndjekim me pamje live omazhet nga ndarja nga jeta e valltarit të mirënjohur Besim Zekti, presidenti Meta, i cili ka qenë i pranishëm, ka edhe një fjalë për Meta. Për gati 6 dekada i këtyre simboli, jo vetëm kulturës kombëtare, por edhe të krenarisë kombëtare, të identitetit kombëtar, të cilin e gjithmonë do ta kujtojmë si një kryeshqipojnë të skenës dhe të vallës son, si një artist i cili diti të japë krenarin dhe dignitetin popullit dhe fondit të tij, e momente mjaft të vështira, madje dha një shkëlqim të jashtëzakonshëm Shqipërisë në skenat më të njohura europiane dhe botërore dhe momentet më të errta të izolimit të saj. Vepra e tij dhe kthimi i tij do të jenë të përjetshëm. Në këtë rast do të shpreh kushtrimet më të sinqerta, jo vetëm për familjen Zekti, por edhe për të gjitha ato gjenerata që punuan dhe bashkëpunuan me të për ansamblin e këngëve dhe valleve tona popullore, për gjithë artistët. Dhe njësisht uroj që më të rinj të frymëzohen nga personaliteti që ai krijoi për të çuar më tej diçka që ai arriti me aq pasion dhe sakrifica në skenë. Dhe një tjetër, do të theksoj se një ngjarje e tillë është edhe një apel për gjithë ne, se kultivo i mirë që do të kemi Besim Zektit për gjithë personaliteteve që ai është të ruajmë trashëgiminë tonë kulturore, jemi krenarë për komunikacinë tonë shqiptare, forcojmë identitetin kombëtar, dhe kjo është rruga më e shpejtë edhe për të integruar si barabartë në familjen europiane. Faleminderit. Mirë, ishte fjala e presidentit Meta në omazhet e Besim Zekti. Do të ecim më tej me edicionin informativ. Ilir Xhepaj, bashkëpunëtor i dyshuar i Eduard Lamajt, tashmë identifikuar si autori i vrasjes së 2 biznesmenëve në Kurbi, ne ka mohuar përfshirjen në këtë ngjarje. Kolegu Elvis Hila do të na jap më shumë detaje, me të cilin do të kemi një lidhje live. Elvis, përshëndet, çfarë ka deklaruar i arrestuar në polici? Ju përshëndes, Gjoj, në fakt Ilir Xhepaj, i cili u prangos mesnatën e së shtunës si bashkëpunëtor në ekzekutimin e 2 biznesmenëve, Bojalika dhe Paulin Gjergji, ka mohuar përfshirjen e këtij në këtë ngjarje. Ai ka deklaruar se njihej me persona të tjerë, të cilët janë shpallur me autorin me saktë të arrestuar, por edhe persona të tjerë të përfshirë në këtë atentat, të cilët janë shpallur në kërkim, por nuk ka lidhje me atentatin e 30 maj të ndodhur në ambientet të një hoteli në autostradën Milot Mamuras pranë fshatit fushgjorm të Kurbinit. Sipas tij, për këtë çështje ai do të flasë në një moment tjetër, ndërkohë që ai pritet të dalë para gjykatës së Kurbinit ditën e nesërme, ku do të caktohet edhe masa e sigurisë ndaj tij. Ndërkohë që pranë spitalit privat janë gjetur edhe 2 armë pistolet, por nga veprimet paraprake bëhet e ditur se armët nuk janë përdorur në atentatin e 30 maj, ndërsa vjojnë hetimet në lidhje me këtë çështje. E qartë. Elvis, faleminderit për detajet. Faleminderit dhe juve.
Eci më tej, Kryeministri i Shqipërisë Rama do të qëndrojë sot në Kosovë. Burimet bëjnë të ditur se ai do të takohet me thuajse të gjithë drejtuesit e shtetit kosovar, duke nisur nga presidenti Thaçi, kryeministri Oti, kryeparlamentarja Osmani, si dhe liderët e partive politike. Në takimin e parë mësues do ta ketë me kryetarin e nismës Limaj, më pas me kryekuvendaren Osmani në orën 16, me kryeministrin Hoti në orën 18 dhe me kryetarin e PD-s Kadri Veseli, ndërsa takimi i fundit është parashikuar të zhvillohet me presidentin Thaçi në orën 18:50. Rama pritet të qëndrojë në Kosovë pikërisht në një situatë të vështirë në cilën po kalon vendi pas zhvillimeve të fundit me ngritjen e akt akuzës nga prokurori special në Hag ndaj presidentit Thaçi dhe liderit të PDK-s Kadri Veseli. Të njëjtën kreu i qeverisë shqiptare ju drejtua qytetarëve dhe deputetëve nga parlamenti sa i përket luftës UÇK-s si dhe komandantëve të këtij grupimi, disa prej të cilëve tashmë prej disa vitesh janë edhe pjesë e strukturave politike dhe udhëheqëse. Një stuje pazakont breshëri u regjistrua në Sovjan të Maliqit, ndërsa pjesa tjetër e vendit ishte karakterizuar nga temperaturat relativisht të larta. Fermerët ankohen për dëme të mëdha në bujqësi dhe në pemtari, ndërsa autoritetet thonë se do të evidentojnë pasojat. Kjo fotografi tregon stuhinë e breshëri që përfshiu të dielën fshatin Sovjan në Maliq. Ndërsa këto pamje pasojat e kapriços së motit në bujqësi, ndërsa pjesa më e madhe e vendit është përfshirë nga temperaturat e larta. Ra një tufan ishte, një tufan si breshër. Fermerët thonë se stuhia dëmtoi grurin që është gati për korrje dhe pemët frutore. Grurin e ka dëmtuar, po jo shumë, me pak kështu, po misrat, fasulet i ka shtrirë. E këto bimët që kemi bjene me lule. Kjo është atëra për të hedhur për tokë. Nuk rikuperohet me. Ka deme shumë të mëdhaja. Po, ka bjë lullet mullaga, e ka zhuar tërë për buqaj të tërë të qelur atër degët i ka zhuar bërde. Buqësia dhe pemtaria thonë banorët janë baza e ekonomisë të tyre familjare. Ndaj nëse nuk kompensohen, për ta do të thotë se puna shkoj dom. Të vlerësojnë demin, edhe të na thonë çfarë ilashe përdorin për to që mbetën. Disa orë pas stuhisë së breshërit në terren kanë dalë dhe komisionet e evidentimit të dëmeve të Bashkisë Maliq. Ata do të plotësojnë dokumentacionin mbi bazë të cilit do të vendoset për mbështetjen e fermerëve. Ka dhe kultura që edhe rikuperohen si ç'është kultura e misit, kurse kulturat e tjera, perimet mund të ketë një rikuperim të lehtë, ka të tjera që edhe nuk rikuperohen. Pak javë më parë, një stuhi e ngjashme dëmtoi prodhimet buqësore edhe në fshatin Zvezdë. Mes asaj që analistët e cilësojnë si